إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الأخيار من المهاجرين والأنصار ثم أما بعد. Të nderuar dhe të dashur vëllezër besimtar, vërtet ditët dhe netët që po kalojmë janë ditë të veçanta, sepse sa po e shohun në mesin e besimtarëve tonë, po edhe në vende të tjera kudo që janë muslimanët, nëpër botë po flitet shumë për vulën e pejgamberisë, po flitet shumë për dhuratën më të çmuar për pejgamberin ton të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam. Dhe pa dyshim se në një popull, në një vend ku fliten fjalë të mira dhe ku përcillen mesazhet e të dërguarit të fundit Muhammedit alayhi salatu wassalam, ka bereqet. Ai popull ka mirësi dhe begati. Një popull që implementon, zbaton mesajët hyjnore të cilat Allahu Teala ja ka dhonë pejgamberit alayhi salatu wassalam, është popull me perspektivë. Një popull që i promovon vlerat e sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam, ai popull ka ardhmëri të ndritshme. Në të kundërtën, në një popull ku përçmohen, nënçmohen, edhe ku përulen mesajët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe ku njerëzit tallën edhe luajn me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ai popull nuk ka ardhmëri të ndritshme, ai popull është farsosur dhe trashëgimtarët e tyre nuk do të jenë të suksesshëm. Andaj sot do të shohim në pika të shkurtra se si Allahu Teala e veçoi këtë pejgamber. Do të shohim në pika të shkurtra se si Allahu Teala e dalloi dhe e lavdroi këtë pejgamber. Dhe nuk ka fjalë më të mira, nuk ka fjalë më të plota dhe domethënëse se sa fjalët që i ka thënë Allahu i madhruar për të dërguarin e tij të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam. Ne e dim se ka edhe prej hebrejve, ka edhe prej të krishterëve, ka edhe prej ateistëve, ka edhe prej njerëzve që kanë shkruar romane, libra që kanë promovuar ateizmin. Mirë, po kur kanë folur për Muhammedin, nuk kanë folur si pejgamber, por si njeri kanë thonë ka qenë njeri më i kompletuar. Ka thonë ka qenë njeri më unik, afër të cilit janë bashkuar jo vetëm arabët, por edhe popujt e tjerë. Pra, ka shumë prej njerëzve që kanë folur fjalë miradije. Mirë, po çdo herë kur vin fjalët e Allahut, fjalët e njerëzve mbesin nën hijen e fjalëve të Allahut. Andaj mua nuk më bën shumë përshtypje çka thot filani apo çka thot alani. Mua më bën përshtypje çka thot Allahu dhe çysh e ka përzgjedhur Allahu dhe çysh e ka lavdëruar Allahu Teala pejgamberin alayhi salatu wassalam. Në fillimet e tij, kur i erdhi shpallja, i erdhi Xhibrili, Muhamedi alayhi salatu wassalam doli rrugëve të Mekës. Edhe i thriste njerëzit pa dallim gjuhën, ngjyrë, mentaliteti, besimi ku ta diunë. Ej Johannas, kulu la ilaha illallah. O ju njerëz, thuani la ilaha illallah. Thuani se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut. Veç kaç, më shumë s'ka lip kur gjë hiç. Edhe çka filluan tash ti njerëzit që deri dje kanë dashur shumë këtë Muhammed, e kanë respektuar shumë, edhe i ka thonë ti je njëri sinqert, ti je njëri besnik, ti je njëri korrekt, ti je njëri dishëm, ti je njëri drejt, ti je njëri dashur. Këtë fjalë të mira,
Tash, filluan me nënçmua pejgamberin alayhi salatu wassalam, edhe i thanë se, o qmend Muhamedi, ka lujt. Tharë ka devijue, e ka lëshu rrugën e të parve tonë. Disa të tjere thanë, e kanë mashtru me magji, magjistarët. E disa të tjere thanë, ja ka njës po thurë vargje poezi Muhamedi. E disa të tjere, kinë se për ju dhimset, ahi gjore, ahi miri Muhamedi, qysh ranë këtë pozitë këtë gjendje. E në fillimet e thires shpales, Allahu Teala e lavdraj edhe e forcoj thirin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku në surën e Nejm, në kapitullin e Nejm, Allahu Teala thot, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Që do të thot, shoku juaj Muhamedi nuk ka devijuar. Shoku juaj Muhamedi nuk ka humbur dhe nuk është larguar nga vërteta. Pra mos u friksani. Kush e ka pas për një me që po friksohet se ka humb, ka devijue, i ka te i kalu kufit Muhamedi, mos o friksani, mos o dëshprani, mos o shqetsani, në regull është, Allahu për i garantan, po thëtë në regull është, ma dhalle sahibu kom, nuk ka humb, nuk ka devijue, nuk ka ron dalalet, shoku juaj Muhamedi, wa ma gawa, edhe qka, nuk e ka teprue, apo nuk ka devijue nga e vërteta, nuk e ka lëshu rrugën e vërtet, rëni mirë, rahat, qetë se në rrugë të sigurt është. Pastaj, fillu njerëzit me përfol shumë, që ka u bomërë këtë folën që ka, se ka të folën e ti normal. Edhe thëshin, pëmësojnë ndështëta e gjendë apo shejtën kështu me folë. Pëmësojnë dikush se të folën e Muhamedit, po thëjnë, ka ndryshue, ku shëtu e mësue, kjo e ka një mësus në mësheft, spedim ka për i vinë ato mësimet se djali Muhamedi ka deviju dhe këtë është indoktrinue me doktrinat të ndryshme. Dikush është të mësua për keq, si mas aty në e banorët të Mekës. Dikush është të devijua këta, të e qitë për rrugës, po kush nuk pedim. Allahu Teala po ja përgjigjen duke e lavdruar. Allamahu shedidul kua. E mësaja i gjithdishmi Gjibrili alehi salatu wassalam. Kështu Allahu Teala po thëtë në surën e Nejm. Pra e mësaj a i fuqi ploti, që i kishtë edhe në fuqit plot, Allahu Teala, djetë plot, jo djetë plot si kur Allahu. Po kishte dije, do me thonë, ma shumë se krejt engjët me lachet, kishte fuqi, ma shumë se krejt engjët me lachet, kishte autoritet, kishte pozit të veçant. Sa që nuk ka ndo një krijes që ekziston në qi, apo në tokë, apo në det, apo në nëndet, që ka pamjen madhështore gjigande, që shë ka Gjibrili alayhi salatu wa salam. Pastaj, disa dashakqin fillun edhe me akuzu Muhammedin alayhi salatu wa salam, se këj prej menjes dhe vetë po fletë që ishtu me ranë qender dhe mendjes. Këj Muhamedi po dënë me kondi që ishtë pat ma atraktiv, ma tërjekës, edhe interesant që ishtë po folë këj vesh me hamendje kështu, vesh ka për ishkon mendja. E Allahu Teala po i demantan ata që për ishin shpifje dhe po e lavdron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thamë, wa ma yantiqu anil hawa, dhe ai nuk fletë nga mendja ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk flet nga mendja, nuk flet qysh jam mendja, nuk flet qysh i vjen qefi, nuk flet në ndikim të nervozës, në ndikim të gëzimit apo të emocioneve, apo të dëshpërimit apo të shqetësimit, absolutisht. Ma yantiqu anil hawa, nuk flet kështu qysh han mendja, apo qysh i thot mendja. Allahu Teala po tregon se ai flet vetëm ashtu qysh ne ja kemi dërguar shpalljen. In hua illa wahjun juha. Këtë që po e fletë pejgamberi alayhi salatu wassalam. O njerëz, nuk është diçka tjetër, vetëm shpallje që po i vjen prej kujt? Prej Zotit, prej krijuesit absolut. Pra nuk është tjetër, pos shpallja që po i shpallet nga Zoti i gjithësisë. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam, të nderuar vëllezër, na informoj, na përgëzoj me të mirat e kësaj bote, pastaj edhe me të mirat e jetës së varrit, pastaj na përgëzoi edhe me xhenetin edhe me xhehenamin. Edhe kur i përgëzonte njerëzit, edhe kur i nxiste njerëzit për xhenet, për punë të mira, edhe u atërhishte vërejtjen, sepse ishte edhe qërtuës, që mos bojnë punë të këshia, sepse i pret xhehenami, një vend më thoni të mërshëm, i frikshëm, ata menduan se ky vesh ka fillu tash më u çmend krejt. Edhe thanë, këj të i kaloj kufit. Dhe, qka
Muhamedi po flet gjona të palogjikshme, gjona të pa imaginuara, gjona të pa kapshme. Mirë po Allahu Teala po thot, ma zagal basaru wa ma taga. Shikimi Muhamedit nuk u shmang dhe nuk kalaj për te asaj që është e lejuar. Do me thonë, pejgamberi s.a.s. ka pa ato gjona që janë të lejuara veç. Edhe nuk ka dalë për të aty në gjona që i ka pa. Andaj shtruhet pyetja vetë vetiu tash. Shtruhet pyetja vetë vetiu. E këtë pyetje po e hasim natën edhe ditën prej njerëzve. Disa duke u tall, e refuzuar, disa të sinqert edhe duke dëshiruar me pranu të vërtetën. Kush e ka pa xhenetin e me ardhmën a treguën neve qysh është xheneti. Kush e ka pa xhehenemin dhe vujtën në xhehenem edhe me ardhmën a treguën neve. E unë sinqerisht edhe seriozisht pyë thëmë se si një robi thjesht, si një hoqi thjesht, edhe unë e kom po gjenetin. Edhe unë e kom po gjenemin. Kishme honë diko shku e për mërët e, atë e pejgamberi zotit je. Unë nuk e kom po me sytë e mi, po e kom po me zemrën time, sepse e ka po pejgamberi alej salatu e selam me sytë e ti të bekuar. E ka po gjenetin. Edhe të regon pejgamberi alej salatu vë selam në udhtimin historik të papërsëritshëm që e ka bo Israja dhe Miraxhi, kur është ngritë qilin e shtatë, për mos me zgjatë shumë, ndër të tjera thëtë, edhe Allahu ma paraqiti gjenetin dhe i pash banorët e gjenetit, dhe Allahu të ala ma paraqiti gjehnemin dhe i pash banorët e gjehnemit. Që ka pja mërmendja, a ka tash këtu kalkulimi me thonë kush e ka pa, e qysh e ka pa, e qka ka pa? Po nëse e ka pa Muhammed alayhi salatu wasalam, pretendoj që edhe ne kum pa, sepse sytë e tij janë më të sigurt se sa sytë e mi. Fjalët e tina janë më të sigurta se sa fjalët e mia. Lajmet e tina janë më të vërteta se sa lajmet e mia. Zemra e tina ka qenë më madhështore, më gjigante për me i pranue edhe ato lajme madhështore të xhenetit edhe të xhehenemit. Andaj mos u hutani, mos u ngushtani kur ti thotë dikush, "E ke pa xhenetin, po e kam pa," thoj. Pse, qysh po ne përshkruan Allahun Kur'an, edhe qysh po ne përshkruan pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithet e tij të vërteta, na jena më shumë të sigurt çatu në Kur'an edhe në hadithe se sa këto që i kena në zemrat tona dhe në sytet tonë. Sepse sytet tonë kanë herë lakojnë, sytet tonë shkojnë kanë herë dhe kush do të më shkuë. Sytet tonë kanë herë gabojnë, se a ke po kur e dëni njëri, çka i thuë? Mashallah te barekallah, dritë po çet fytyra, a pik dritës ka hiç ai. Ter krejt e ka. Po kjo e dën shumë i duket sikur me fëmit për shembull ose me nipat me mesat. Knaqen këta gjyshit edhe e qojnë nalt e këshirin, thot vallahi kësi mese, kësi vajze, kur njetë s'kom pa matë bukur, për ty po, am për mu nuk është ashtu. Kur nuk do njëri, takoj nati, në ashtu aty ftyra dritë qëtë, thot ku qëfar negativiteti për shënë që kjo hoqë, qëfar ftyre të preshte ka, kjo me do natën të firkësan të merën. Një që është ashtu, po nuk dënë, e si të pejgamberit si kanë kalu kufit në lavdrim apo në qka? Në vrejtje. Edhe kur ka lavdru me kufi, brenda sozave të kufive të lejuar. Edhe kur i ka kritiku, i ka qërtu, ka po vrejtje, brenda kornizës se lejuar. Andaj pra, po ka jetë tjetër, po ka gjenet edhe gjehnem. Edhe kush ka me kanë prej banorët xhenetit, hyni lexoni kapitullin e xhenetit, e keni të përkthyer në gjuhën shqipe. Kush ka me kanë prej banorët xhenemit, hyni lexoni, keni me i pa banorët e xhenemit. E dini që në mesin e juaj keni me i has ata xhenetlit. E dini që në mesin e juaj keni me i has ata xhenemlit. E dini që me xhenetlit dhe me xhenemlit shoqëroheni ditën edhe natën. Inshallah Allahu na bën neve prej xhenetlive e na ruan prej banorëve të xhenemit edhe prej xhenemlive. Pastaj jeta e varrit. Jeta e varrit, ende po dyshoni se ka jetë në varr. Po sikur të kishte një jetë e pavlefshme, edhe sikur të mos kishin përjetuar kënaqësi, edhe lumturi në varr. Atëherë na kishin varrosur sikur kafshët, hapen një grop edhe xhuj keq atje në vend. Po çka nderohet, respektohet krijesa njerëzi, edhe ai që është musliman respektohet në varrimin e tij. Sepse është varri që ekziston edhe është i përkatitur. Qysh ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për atë që është besimtar musliman atë varr që po e shohim të vogël, Allahu e rrit shumë 10 metra. Edhe ja çon të gjitha të mirat atij besimtarit musliman, edhe varrin që e ka atë që e shohim shumë të thjesht, Allahu e shndron në kopsht prej kopshteve të xhenetit. Raudhatun min riyadil janna ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është varri besimtarit, kopsht prej kopshteve të xhenetit. Ndërsa ai varri thjesht, shumë i thjesht që nuk tjep me kuptua dhe me thonë se ka diçka shumë të rezikshme në te.
Por jo besimtarin është hufretun min huferin Iran, grup, skëter prej skëterave të zjarët runa zëtë. Kështu në ka kalzu pejgamberi alayhi salatu wassalam. Kështu e ka po gjendjen reale të atyne që në varreza, muslimanve dhe jo muslimanve. Andaj pra punani të ndërrua vlazen për jetën pas vdekjes, jetën e varët njëherë. Se vallahi në vlazen, që shemi të buë kështu? Edhe po i përjetojmë këto knacin, këtë shtëpit Zotit, ma shumë kena me u knaq e kena me u bashku në përvareza. Jo me trupa, po me shpirtra tonë. Sepse shpirti i besimtarit dhe i besimtarit e përjetën knacin edhe vujtën qysht në fillimet e para, kur del prej kësaj bote, kur del prej jetës të dënjas në jetën e varit. Edhe me shku me pa, se qëfar përjetën, ai besimtari musliman, ai cili ka zbatu, ka praktiku fjalët e Zotit në varë, kishe thonë, o Zot, që me dhe mu që aty të knashta me ta. Sa që besimtari musliman duke qenë në varë, e ka të përkatitur një kopsht aq bukur aq mirë, edhe Allahu e nderan me nxjesë dhe mbrëmje dhe ja hap atje në fund të varrit, të kamt të ti. Ja hap atje një portë, apo një dritare të vogël, edhe e shef me nxjesë edhe mbrëmje, venin e ti ku e ka në xhenet. E qka i thot Zotit? Mos i thot Zotit, o Zot, këthem dënjasëm ka me 1 milion në kontos dikush për mi merë. Këthem këtë dënjasën e kum pas titullin akademik, qka po me titullin tam, i kum pas dhe libra, i kum pas dhe ligjerata, i kum pas ato e pa... I kum pas fin pa martua, apo i kum pas martun, pës kum pas një pa mesa. O, si interesan veq i thot, ja rab e kimi sa, o Zot, bane që atë moment kja metit, qkojnë gjenet. Edhe gjenem lija shëvenin e vetë, të vujt gjenem, edhe të merrot, ajo është duke vujt në varë. Po kur e shëvujti në gjehnamit, të djarab, djarab, o zëtë, mëse bë këtë moment. Mëse bë këtë moment, se s'pas në kushkaj. Andajnë, për këtë botë nuk lakmon njeri ju, etash. Aj që se ka falë namazin, e di që ka me thonë, o zëtë, këthem njëtën e dënjas, njëre qatë atë dyti fali. Aj që s'ka gjëruë, ka me lakmu a gjërim, ka me thonë, o zëtë, këthem të gjërej që të Ramazan që më shkaj. Aj që s'ka dhonë sadaka zekat, o zëtë, këthem në dënjas dhonë. Ai që se ka kryu haqin apo umren, ai që së shtil mirë me prindit, kanë me lip me u këthi për me i bo. Apo, nëse ti ke bo këtu të mirat, asë që ka me të ranë, me më për nëmëna për babën, asë për grunë, asë për thmin, asë për pasurin, asë për autoritetin, asë për umre, asë për haqë, asë për kur gjëjtë, se krejt i kinë regull. Inshallah Allahu Teala na bën neve edhe juve prej besimtarëve musliman që besojmë për te i mendjeve tona, për te i logjike sonë, se dhe dikush, po feja është me mendje, po me mendje të atina mendje driturit është feja, me mendje të ati mendje prehtit, me mendje në ati largë pamsit, e nuk është me ato mendje të cekta që dikush harën që të dolë për i gjamis, atë është rruga edhe e shkel kere, se se din që ka dhe kere. Na muslimat shohëm përtej, do me thonë, përtej mureve të gjamis. Na muslimat do të me pa edhe për vitet që po na vinë, edhe për sheku që po na vinë, edhe për të mirat që po na vinë, edhe për rreziqet që po na kanosin natën dhe ditën. Allahu na ndihmoft, Allahu na udhëzoft, edhe me i marë këto lavdata, me i marë këto rekomandimet Allahu që i ka dhënë për pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, edhe me i zhvendos njëtën tonë, Allahu na mundësoft. E kulu qauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sairil muslimina min kulli dhamb, fa staghfiruhu, innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما فورس اشفار كاثون الله بر بيغامبرين عليه الصلاة والسلام مدفرتيت اشتى باكت يوم من الجرات كشتو بس مد نزت منوطة بو دي مي بس اورا بو بس زت اورا بو بس شنو ورن دشتا نغمون دمي كريت مي برتسيل مساجين بو چوش كان ثون نفيا لأورت عرابة ما لا يدركو كله La ju treku kullu. Ajo që nuk arrijet e tëra, nuk lihet e tëra. Tash nëse s'mundemi krejt me përcjell 100% mesazhin, çysh duhet. Atëra nuk lihet krejt, më thon s'po flasim pra për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. S'po flasim se çka ka thënë Allahu Teala për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Nga këtu po e përmbyllim me një mesazh për ata që nuk e njohin këtë pejgamber. Për ata që nuk e dinë se kush është Muhamedi biri i Abdullahit alayhi salatu wassalam. Po e përmbyllim me fjalën e Allahut që në shikim par duket e vogël, po shumë do me thonë se ku Allahu Teala e jep një rekomandim, një lavdat tjetër për pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk të dërguam ty o Muhammed për diç tjetër vetëm se mëshirë për botët.
Rahmeten lil alemin. Andaj, disa mediume, disa portale, disa të paditur, ndoshta disa edhe dashakqinë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që po flasin, po etiketojnë se ka qenë njëri epsharak, se ka qenë njëri karierist, se ka qenë njëri dhënën mas pasunis, mas autoritetit, mas pozitës, runa zot, disa do me thonë dashakqinë, disa shpifsa, ordinerë, ata po thojnë se ky ka promovuar gjuhën e urrejtjes ndërfetare, runa zot. Të tjerët po thojnë se ky ka promovuar advin radikale apo ekstreme, ka qenë pejgamber radikal apo ekstrem apo ekstremist, apo runa zot. Disa edhe krejt çfarë po ndodh prej ekstremizmit dhe terrorizmit në botë, po ja adresojnë, po ja faturojnë Muhammed alayhi salatu wasalam. Nuk kam tjetër çka më thon, veç po thon, o ju njerëz, nëse me të vërtetë doni me njoft pejgamberin sallallahu alayhi wasalam, merrni këtë pjesë të Kuranit. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk të kemi dërguar tjetër, vetëm se mëshirë për botët, o Muhammed, s'po përmenet dhuna, ekstremizmi, terrorizmi, radikalizmi, apo epshi, apo dëshira, apo egoja tina, asnjë nuk po përmenem. Andaj ata që me qëllim, po tentojnë edhe tentativat jenë të përditshme, me shpife dhe me një los personalitetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ne me shmune me thonë, o të gjorë, o të mirë, o të shkret, o të devijuar, kuptoje një herë për gjithmonë se Muhamedi alayhi salatu wassalam është në mesin ton, jeton me neve, han me neve, pin me neve, rrin me neve, flan me neve, flet me neve, del me neve, shëtitet me neve, trekton me neve. Një jetën tonë është. Shmon diku, shmon ka mund sikur ai 14 shekuj ka vdek, po mësimet kanë met. Dashnia ka met. A ka dikush që mund ma hek dashnin për to? Jo, absolutisht. Bile këta të tjerë që po trumbetojnë edhe që po lomotisin, duke sulmuar atë, po ne ashtojnë dashnin, duke folë kundër ti, po ashtojnë kurreshtjen, po ashtrojnë kurreshtjen të populli me ledzu dhe ma shumë. Andaj, deri sa ajo është në zemra tona, deri sa ajo është me neve në punë tona, nuk ka rrezik për këtë popull dhe për këtë vend. E losë Allahun të ala që të na bën pasus të denjë të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E losë Allahun të ala që të na mundësën të jetoj me sunetin, me mësimet, me këshillat, me udhëzimet e tij. E kush e bën këtë është duke jetuar vetë me Muhamedin alayhi salatu wasalam, shpirtnisht, moralisht e jo fizikisht. Allahu na drejtoft, Allahu na udhëzoft. Edhe aty ku është Allahu i kënaqur, me bë punë të mira, Allahu na mundsoft. Allahu udhëzoft popullin ton në përgjithësi, erinin ton edhe udhëhetsin prisa ton në veçanti. Allahu na dhasht mundësi me punue me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe me ndihmue, edhe me i drejtu njerëzit si pas mësimeve, si pas sunetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Allahu na mundsoft, pasi që në këtë botë nuk kemi qenë me te, na mundsoft që të shoqërohemi edhe fizikisht me pejgamberin alayhi salatu wassalam, se nuk ka krenari, nuk ka knatësi më të madhe në xhenet, përveç dy knatësive që janë kulminante, e para shoqënimi me pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe dyta shikimi në fytyrën e ndritshme të Allahut Dhul Xhelal. Allahu na i dhash këto dy begati të xhenetit edhe shumë të tjera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة يرحمكم الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.